Dritan, një koment shkurtër, 5 minuta e kemi, jemi në fund të emisionit. Vladimir Putin del dhe deklaron që do të rishoh protokollin e përdorimit të armëve bërthamore për ta dekriptuar për ata që punon ndjekin. Pra, nga nëse kjo ndryshon, atëherë Putin ka të drejt godas me raketa bërthamore dhe shtete që nuk kanë le të themi armë bërthamore. Donë, ky ishte si e lexon këtë ndryshimin e doktrinës, pra nuk është. Dhe kjo ndodh që këta janë në OKB, e gjithë bota nuk është ndryshuar doktrina, pra është paraqitur një draft nga Ministria e Mbrojtjes për ndryshimin e kësaj doktrine bërthamore, të cilën Putini tashmë po e përdor si preson ndaj perëndimit, që shikoj unë po e ndrova këtë, mund të përdor armë bërthamore taktike. Pra do ta ndaj, sepse sot doktrina bërthamore e Rusisë nuk e bën ndarje midis armëve bërthamore taktike dhe armëve bërthamore kontinentale. Pra nuk e ndan këtë. Që do të thotë taktike kontinentale për ne që se taktike është për një qytet, taktike kurse është deri në 500 kilometra katror, kurse mbi 500 kilometra katror është ndërkontinentale, është e gjatë. Dhe, por nuk e bën aktualisht ajo e sotme që është, ajo doktrinë nuk e bën këtë ndarje. Pra cilë, se si duhet përdoret, çfarë duhet përdoret në çfarë rasti. Përdor vetëm rastin në cilin duhet përdoret, por jo se si do përdoret dhe çfarë arme do përdoret. Dhe doktrina e re e bën këtë ndarje në disa kategori. Nuk është doktrinë që është miratuar, nuk mendoj që do të miratohet, po përdoret nga Putini thjesht për presion, si presion ndaj NATO-s, ndaj vendeve perëndimore që shiko, në momentin që unë e miratoj këtë atëherë, vimte ajo që ka thënë me datë 10 të këtij muaji kur tha që në rast se do të përdoren armët me rrezet gjatë veprimi, pra raketat me rrezet gjatë veprimi, atëherë do godas ato baza nga cilat këto raketat do të nisen. Normalisht i bie godas i Polonisë sepse nga Polonia do hyjnë raketat në Ukrainë, se nga Polonia hyn çdo lloj armatimi, pa asgjë tjetër. Dhe të përdori armë bërthamore taktike. Nuk është se i jep të drejtën se ai që i ka armën nuk është çështje drejtësie, pra ai mund të përdori armën kur të dojë, pra nuk është po i jep të drejtën vetes, po nuk është se i jep të drejtë ndërkombëtare në këtë aspekt. As ligji nuk ka të bëjë, është nuk është çështje drejtësie drejtës ndërkombëtare. Po themi. Çështje e brendshme. Shiko, çështje e brendshme, ai që ka armën, atje nuk ka nevojë edhe për çështjen e brendshme, pra ai vendos ta gjuaj mos ta gjuaj, ai e ka butonin. Pra nuk është se i duhet patjetër atij miratimi apo ndonjë parlamenti për ta bërë. Thjesht unë mendoj që po e përdor për presion politik. Pastaj edhe sa parlament mund të ketë dorësi, domethënë po sa është çështje tjetër. Sepse çdo mënyrë tjetër do të sillte përplasje bërthamore dhe do ishim në po jo. Do fillojmë, nuk do vinim më te ty, po do shkonim të kërkonim në ekstrahim, e thonë disa. Jo, sa edhe këtu si bunker është, kështu që. Okej. Po ideja është që e bën këtë deklaratë në momentin që të gjithë liderat botëror janë në United Nations. Në te kombet e organizatave të Kombeve të Bashkuara. Martin, si e lexon një koment shkurtër konfliktin atje për ta mbyllur? Prekëm dy konflikte një herë, është prekëm konfliktin në Lindjet Mesme dhe prekëm edhe konfliktin në Rusi, po prekin këto momentet e fundit, po është problematike çështja tashmë se janë dy autoritar, dy diktatorë, si Putini dhe Netanyahu, të cilët e kanë vënë ekzistencën e botës dhe njerëzimit në pikpyetje. Njëri flet që unë do shpall atë doktrinën bërthamore, dhe unë kam mundësi ta përdor kudo këtë armën bërthamore, mund ta përdor në Poloni, mund ta përdor në Gjermani, për të sjellë një luftë, sepse kush do dali fitues me këtë përdorimin e kësaj armës bërthamore? Nuk ka fitues, sepse mund të godasin perëndim, perëndimi mund ta godasë përsëri Rusinë. Ose kemi kërcënimet e Netanyahut. Kemi vetëm Franca, Anglia dhe Amerika kanë kapacitet bërthamore. Absolutisht. Kemi kërcënimet e Netanyahut që neve mund të godasim me armë bërthamore, edhe pse Izraeli sa armë bërthamore flitet diku për 64 ose 70 koka bërthamore. Në raport me rajon kemi ne fuqi bërthamore. Vetëm Pakistani. Vetëm Pakistani. Edhe India. Edhe India po. Prandaj që kemi të bëjmë Irani nuk është ende fuqi bërthamore? Jo, nuk është ende fuqi, sepse e sabotoi Mossadi me anë të një virusi kompjuterik dhe ja mundi që ti shkatroj ato centrifugat. Edhe për kërkimet dhe për ndërtimin e armëve bërthamore. Prandaj që bota është një konflikt tepër të rrezikshëm, si në Rusi, si në Lindjet Mesme. Gjykoj se Putini mbase e përdor edhe për shantazh të pjesën e doktrinës bërthamore, sepse kanë shpikë edhe kështu doktrina, është përdor edhe një filozof me emrin Aleksandr Dugin, i cili ka shpikur një doktrina putiniste. Do thonë, ka kaluar një megalomani të madhe, dhe zakonisht këto lider, kur kalojnë në një nivel, si thuash, ekstazet caktuar,
do thënë atëhere mund të presim edhe rënjën e tyre. Jo, paska rënjën. Dad, një koment shkurtër pa diskutim se jemi në fund të emisionit. Se kiftuarëm edhe... Jo, e di që nga që dhe Dritani dhe Marlindi do mëndën e kanë fushat studimit, ndaj... Edhe këtu në këtë qeshet e Rusis, formacionim është i kufizuar, di që të paktën për armët bërthamore nuk është vetëm një person, është një establishment nga Ministri i Mbrojtjes, nga Këshilli i Sigurisë, pra janë... Në Rusi, po them. Kudo, është një aparat i tërë që duhet bëjë në koncert, pra dakord, që të nisi një sulm bërthamor, dhe ne dim që edhe brenda Silovikve, që është kjo forca që rrëthon Putinin, Patrushevi dhe Igor Selçin e shumë të tjerë nuk janë shumë dakord për përdorimin e këtyre armëve bërthamore taktike në Rusi, sepse ajo mund të minonte edhe rajone e Donbasit, pra ku ka, se them, Rus. Po, pra lufta po bëhet për atë rajon, në fakt. Ne jemi në kushtet kur narrativa për luftën Ukrainë ka ndryshuar, me sulmin e Ukrainës në brendësitë të territorit të Rusisë, kemi një ndryshim të narrative, sepse nga një luftë të rezistencës të mbrojtjes, tani kemi ofensiv në një territor tjetër. Dhe përdorimi këtyre armëve që jep NATO nga stoqet e saj, pra vendet e Europës, Britania, Gjermania, Italia, etj., kanë disa patenta që ti nuk mund t'i lejosh t'i përdorësh ndaj vendeve bërthamore, sepse kjo do thonë të hyrje në një konflikt. Hyrje luft. Plus, për shembull, Italia e ka në kushtetut që nuk mund të çojë armë ofensive dhe drejt vendeve të tjera në përdorim. Pra se... Ja ka çuar Izraelit bombët në fosfor. Është pak problematike për Senatin dhe për kushtetutën e atij vendi. Sigurisht ka linja prodhimi, ka linja shpërndarje, transferimi të këtyre armëve që mund të kryojnë problematika. Dhe mendoj që gjithçka po acarohet shumë për shkak të zgjedhjeve në Amerikë, ku dhe premtimet e doktrinës amerikane që do ta zgjidhim shumë shpejt çështjen midis Ukrainës dhe Rusisë, pra premtimi e një Trumpi do të takojë Zelenskin, ë? Ky ishte që të një partie, pra republikanët thonë që do ta mbarojmë shumë shpejt luftën, kurse establishmenti liberal i demokratëve kanë një mbështetje pa kufi kundrejt Ukrainës, çka rezonon dhe me kërkesat e shumë nga kancelarive në Europë, pra si britanikët, si gjermanët apo francezët janë që lufta të vazhdoj, derisa të arrijet një marveshje që të dyja palët, si pala Ukrajina, si pala Ruse, të bjen dakord vetë ata, pra mos të imponohen fuqite tjera. Unë këtë mendoj dhe ka që kam për të... Unë do të kisha mbyllur këtu, po vetëm një pyetje për Dritanin dhe për Marlindin nëse do, po për Dritanin kryesisht e kam. Trump po takon, ka vendosur të takoj Zelenskin, edhe pse me kundështin e shumë republikanëve, si e lexon këtë lëvizje, nëse ke një koment, nëse s'ke... Shumë do lëvizje normale, aktualisht Zelenski, pavarësisht se ka mbaruar legitimiteti, është i vetëm përfaqësues i Ukrainës, dhe që është detyruar të takojë një përfaqësues të Ukrainës, pra derisa flet për të Ukrainën, ka një plan, edhe Trumpi, është detyruar të takojë një përfaqësues që është edhe komandanti forcave të armatosura të atij vendi.